një nga antarët e ekipit negociator, zoti Veton Suroj, edhe ka dhe të tjerë që po interpretojnë kështu. Nuk mund t'ja mohojmë zoti Suroj aftësinë e kreativitetin e të shprehur, po megjithatë duket që nuk e ka shumë përvojën institucionale të rregullave, nuk e di a ka qenë, sa ka qenë deputet ose ka qenë një herë, po. Një herë ka qenë. Se duhet ndërlidhet drejt për drejt me përvojën e drejt për drejt për të pas mendim. Se as Gresa Caka, as Arta Rama, as Enver Asani s'kanë si ndonjëherë deputet, por... Jo, po ata janë profesionistë të fushës, ndërkohë zoti Suroj nuk është profesionist i fushës, sepse mund ta pyesësh edhe një student të juridikut mund të sqaroj funksionimin, ka rregulla mbi të cilat funksionohet. Kryesi të Rambujesë dhe kryesi të ligacionit vjetër. Ajo është pjesa kreative ku nevojitet kreativitet, po këtu jemi në një stad tjetër të rregullave të përcaktuara strikt, të cilat shkilen, pra në momentin që të i kalon, shkilen. Dhe mendoj që zoti Limaj e tha shumë qartë që kjo është një shkelje e radhës, po nuk ke çka flet më shumë në këtë ambient ku dominon kakofonia, edhe pse njerëzit që na përfaqësojnë kur nuk arrin ta kuptojnë në mënyrën më të thjeshtëzuar dokumentin i cili buron nga kushtetuta, që është rregullorja e kuvendit, ku në mënyrë shumë të thjeshtë shpjegon hapat 1, 2, 3, 4, dhe nuk mund ta zbatojnë atë, nuk mund të presësh që një interpretim shumë kompleks ta kuptojnë më qartë. Dhe kjo nuk është çështje moskuptimi, në fakt, ky është veprim i qëllimshëm, pra këto shkelje bëhen qëllimisht. Nësë është i qëllimshëm, cili është qëllimi? Po, na po shohim këtë zvarritjen, unë fillova mbram pak ta them që shkelja më e madhe kushtetuese nga Albin Kurti është bërë në momentin që ka pranuar marrëveshjen e Ohrit, e cila te kalon kushtetutën aktuale duke u dhënë autonomi serbëve, dhe për ta akomoduar atë nevojitet ndryshime kushtetuese. Prandaj gjithë bllokada është për shkak të statutit të Zajednicës, i cili do duhej të procedohej dhe për të cilën ne humbëm edhe Këshillin e Evropës, sepse ai statut është i hartuar në përputhje me dokumentat që i ka pranuar ky njeri. Pra ky hipokrit i cili flet ndryshe, ndërkohë veprimet i ka ndryshe, ajo që ka prodhuar në praktik është këtë diçka tjetër prej asaj që ka pretendon. Pra këtë patriotizmin me Rashiqin edhe me listën serbe i ashet militantit atje, po jo neve këtu. Sepse ne shohim dhe do ta shohim me 12 tetor komunat që fitojnë pa balotazh së parë janë komunat veri, lista serbe do t'i fitojë. Komunat që fitojnë pa balotazh janë ato. Dhe bile ky presion mbi ta veç është në favor të listës serbe sepse do të arrisë përkrajen edhe më shumë. Pra ky polarizim me ta do të arrisë përkrajen. Të dielën partia që do të fitojë më së shumti komuna pa balotazh mund të jetë lista serbe, ose ju po thoni do të jetë lista serbe. Po, në veri, sidomos, po pra. Dhe ky do të jetë, domethënë, ai kontributi që jep në këtë situatë. Sidoqoftë hapin e radhës, pra ta shtopi është presidentja. Kjo gjithsesi përbën shkelje. Nëse ajo do të procedoj... Presidentja ka dërguar edhe komente në gjykatë kushtetuese dhe ato janë përfshirë në gjykimin 43 faqesh të cilin e kemi lexuar, pra janë marrë parasysh edhe komentet e presidentës. Po, dhe ajo ka pa dhe zhvillimin e sotëm, dhe ashtu si që tha zoti Limaj, edhe presidentja e ka parë qartë që sot është proceduar me shkelje. E filloj pak i liri ta thot një situatë, një krahasim që mendoj që është shumë i vlefshëm. A do t'ja jap mandatin zotit Kurti, presidentja? Unë po them që kjo është shkelje dhe dy mundësi ka presidentja të procedoj me tutje me shkelje apo t'i drejtohet përsëri gjykatës kushtetuese për situatën e re. Por leta atë që filloi Iliri ta thot nëse bëhet një krahasim pra me shumicën shqiptare. Nëse do të veprojë njëjtë, pra mos pranoj asnjë, mos votoj nga shumica kuvendit dhe të votoj zoti Limaj. Veç paramendoni çfarë interpretimi kish me bo vetëvendosja, po ta kish kall kuvendin, ta kish kall Kosovën me pas ndodhur kjo. Po, me u mohu kjo e drejtë që i takon. Se vetëvendosja gjatë gjithë kohës ka thënë, po dojnë të na mohojnë në drejtë që kemi se kemi dalë partia parë. Dhe tani nuk mundesh me Serbe po thotë na kemi dalë partia parë, te një komunitet që i ka vendet e garantuara. Dhe po ka interpretimet që kjo s'vjetash. Nuk mundesh brenda të njëjtit rregull të vendosësh standardet të dy fishta, sepse kjo është veç diskriminim.
Në më thonë, i mohon atyre, sepse ose ju jep arsyetimin atyre të ta përdorin për shkak të përkatësisë kombëtare që ti diskriminant. Dhe kjo shumë keq për imazhin e Kosovës. Me këtë logjik, me përcaktimin se 3 herë mund të votohet një deputet i një subjekti politik, këtë rast ishte vetëvendosja. Në qovë se do të shkonin me 43 rande, ka 3 votime për secilin, me këtë logjik do t'i vinte radha PDK-s, pastaj që të filloj të nxjerrë kandidat për kryetar kuvendi. Po na tha më herët këtu u përmend që këto janë garanca të Pakos së Ahtisarit, po këto garanca i kanë dhënë ata që nuk janë këtu. Pra garancat për Pakon e Ahtisarit, garantuesit e pavarësisë së Kosovës janë kompletisht njerëz tjerë. Do të thonë, ky që është sot në pushtet nuk ka dhënë kur farë garance, nuk ka qenë madje as ka qenë rrugë duke kundërshtuar Pakon e Ahtisarit. Nuk ka qenë as njeriu që ka krijuar aleancat. Prandaj këtu jemi në situatën a e doni Albin Kurtin, a e doni shtetin e Kosovës. Pra, që kjo është situata. Situata është a doni